pas 5 vjet, ja kum fillu me lujt futbol me vllavin tem, që i ka 3 vjet, që është më i vjetër 3 vjet. Edhe ky merke me veti kështu me dashok edhe çashtu ja kum fillu me gjet dashnin për futbollin. Ai dikur nuk e ka vazhdu më, unë e prapë kum vazhdu se që kum pas vullnetin. Jam portiere edhe nuk kum fillu si portiere, po si sulmus kum fillue. Po me gjatësi gjithmonë jam kanë edhe kur jam kanë më are jam kanë gjatë dhe kështu që kum pas trenë jam ka pa edhe sin port si portiere. Kështu që pozitat i kum ndru në fillim. Po a dikur kum pa që pozita portiere është pozita jeme edhe kështu që për ekip gjithmonë kum pas më shumë lirë si portiere si sa sulmus. Edhe po, kështu kum pas disa stacione deri me vitin 2015. Kum lujt, kam fillue, me thonë, profesionale, në ligën Bundesliga 2, quhet është liga në Gjermani e dyta më e nolta, kështu që aty tani ka fillu karriera jeme. Dikur u ka një vizion me lujt një herë ligën e para, ligën e dytë, do me thonë profesionale, edhe për me lujt me një kontor, ka një farë, një dëshirë që më doket si cili futbolist edhe futbolere, si do mos e ka qatë vizion me lujt njerë me një kontor. Kontakti i paru ka në për mes Facebookit, me atrenirin atëherë, për tjerëne, më ka kontaktue, kështu që edhe tani kina folë në telefon, edhe ku marë ftesën, edhe njëherë s'ku mujtë me besu heqë që kom para me ndushëm, dyqysh se kom prit heqë edhe u ka një gjithë po shumë jëmë gëdzue edhe i kom të regu familjes teme edhe ata shumë tepër jëmë të regu sidomos për Kosovë, shtetin tonë është shumë një emocion një farë shumë fashkrushëm, shumë që a ditë kur se haroj. Për mu është, kër vinë Kosovë, prap është një ekip, diqish. Nuk këqyret është e Gjermënis, a jo mirë kuptohet që kër flasëm Gjermënisht, në është në vjen pak ma letë, se në Gjermënis, a tjo është i të atë Zvicrës, në vjen pak ma letë me fullë, kështu që ka njerë tani fullë me Gjermënisht, ama prap kër vimi këto është, për se cilën është një, jena njo, nuk ka lidhja është njo, në ajo është të ajo, kështu që Kosovar jena krejtë. Futboli, po edhe sporti për gjësi, është në krejtë aspekte mirë, është mirë sepse njeri mëson shumë pej ati, mëson qysh me folje edhe me njerëzi që më kanë team playa, qysh po shoqni shumë merë edhe kështu që sporti është i mirë, është edhe për shnetën. Besoj që ka në gjithë botën, nuk ka veç Gjermani, po besoj që ka dhe në tjera shtete. Po u kam para 15 vite, po sot dihet që është më ndryshe, sot ka zhvillu futbolli femna shumë, shumë a shumë mundësi, shumë a shumë mediale, kandale dhe sidomos qika që ta shte po fillojnë ma shumë me lujt, po ka ma shumë ekipe në rreth që njën që po bujnë ekipe për qika. Mentaliteti e Gjermanëve është që këqyrin të minë miqune për disa sporte, për me këqyrë ku kanë talente edhe po këqyrin miqu tani me gjithë pasionin e vetë. Se një parë që ka më gjenë me edhe është që ka është dalimis pak kështone që shë mu i me thonë që shë shë, se di thujnë tjerë që është që ashtu, ama është që na, si dhe mëse kemë, po edhe në Gjermëni ka njerë që ashtu si dhe mëse shqiptarë, kur ju ne ka mentalitetin ofenziv me lujtë. Thom njëherë minutat a dita e parë për një humbje është normal që emocionet njëherë nuk i ki pozitive kështu, po besoj si cila e luj, si cila luj ki një të shka që mund është me marë pozitive.
e fitove një loj, është mirë. E hupe një loj, prap mundesh me gjithë një sen që ka mundesh nështi me bu ma mirë për herën e tjetër, kështu që si cila loj nuk është humbje, po është fitore. Më vare qysh e kjyr lojen. Me tregu pe aspektën teme është nëse e mbroj a nëse e pështoj një gol për kundështarin, se di e shë ato si është puna jeme, nuk e shë si që normal funfunit zona tani nëse fitojmë një loj tani. Po prap, kur e marrë një gol është gjithmonë që kisha mujt me bu ndryshe, minimu vajzave me punën teme që e kam si portiere, që ka mujt me bu ma mirë. Tifoza për neve është shumë rëndësishën, sepse nëse na i shohmi këto anëse ata në përkrahën neve, në motivojnë të për shumë dhe në knaqin zemrën, kështë që mujmi besoj që ju veç 100%, po që mujmi edhe me dhanë 110%. Kom qef edhe sidomos vojzat mi aktivue, që kur kanë qef me lujt, kur e din që e kanë pasion, mustinin kur kanë, mustingojnë, mustqofin me që le qkojnë rrugën, le të avojnë atë dreamin, si di që me thonë dream, atë andrin e vetë, po edhe le qkojnë, vazhdojnë, edhe bohen sportist profesionalë.